miqtë e Vision Plus, më mbrëmë të gjithëve, mirë se vini në vizionin e pasdites. Në këtë transmetim, ku në pjesën e parë, do ndalemi me një personazh shumë interesant. Jam e sigur që e keni parë në fushën e Blerët, por pak herë keni dëgjuar që ai të flasë për vete. Ne kam fjalën për arbitrin Enea Jorgji, i cili ka arritur që të jetë edhe në arenën ndërkombëtare nëpërmjet gjykimit që bën në ndeshjet e UEFA-s tashmë. Ne do të flasim pak se si kanë arritur gjithë këto suksese në jetën e tij dhe për të mësuar më shumë se si ka nisur gjithçka. Sa ka qenë në pjesën e dytë, do të jemi me një vajzë e cila është vetëm 11 vjeçë, por ka arritur që të lexojë 130 libra. Ditën e sotme do na tregoj pak më shumë për këtë pasion që ka jo vetëm për të lexuarin, por edhe për të koleksionuar libra. Ajo do të jetë në një lidhje Skype, është Fiona Kabashi, në fakt nga Kosova, një vajzë që shpeshherë është marrë shembull edhe nga fëmijët e tjerë për këtë arritje të deritanishme. Ju e dini që nuk mungojnë eksperimentet sociale në vizionin e pasdites, edhe sot do të sjellim një eksperiment në rrugët e Tiranës me qytetarët, të cilët janë vënë në provë se si do të vepronin kur shohin një fëmijë i cili është me libra në duar dhe që rrëzohet duke u dëmtuar. Ka reagime interesante, ndaj edhe do t'i ndaj me ju në pjesën e fundit. Meqenëherë jap mirëseardhjen Enea Jorgjit, i cili ndodhet në vizionin e pasdites. Mirëse vjen, është shumë kënaqësi. Mirëmbrëma, kënaqësi edhe për mua. Siç e thash, ka arritje të shumta për ju në fushën e arbitrimit, por keni folur shumë pak. Për to ndaj edhe sot kemi vendosur që këtë hapësirë t'ia dedikojmë gjykimit që ju keni bërë deri tani. Jeni në UEFA, një nga arritjet më të mëdha besoj për ju vet. Por keni studiuar për ekonomi dhe menaxhim. A është edhe arbitrimi në vetvete një formë menaxhimi? Po sigurisht, në direktivat edhe në udhëzimet që na japin, menaxhimi në arbitrim tani më është bërë një pjesë edhe një topik vërtet i rëndësishëm, sepse këtë bësh me shumë personalitete në fush, pra për futbolistët, sepse çdo futbolist është një njeri që ka personalitetin e tij dhe karakterin e tij. Dhe ti dashi pa dashi nuk do t'i menaxhosh vetëm në anën futbolistike ata, por do t'i menaxhosh edhe si personalitete, secili ka mënyrën e tij, reagimin e tij dhe kjo ka vështirësinë e saj. Patjetër, dhe duket se pesha kryesore tek arbitri është gjithmonë sa herë ka ndeshje. Do doja ta nisnim pak për të rrëfyer se si ka nisur i gjithë rrugëtimi Enea. Ti para se të futeshim në studio, po më tregoje se dikur ishe futbollist, por edhe familja në një farë mënyrë nuk donte që ti të ishe në botën e sportit, duke qenë se preferonin që ti ishe pjesë e ekonomisë apo jo. Si shkoi gjithë rrugëtimi yt për të distancuar më pas nga ekonomia dhe për të fokusuar sërish në fushën e Blerët, por këtë herë si arbitër? Sigurisht kam qenë futbollist me moshat në qytetin e Elbasanit me ekipet Zinxhir. Kur erdhi periudha për të shkolluar dhe për të ndjekur studimet në Universitetin e Lartë të Ekonomisë në atë kohë që zgjodha, isha në mes të një zgjedhje midis sportit, qenit futbollist, e cila fushë e cila kërkon angazhimin e saj, edhe të vazhduarit të shkollimit. Prindrit sigurisht që një pjesë e madhe e prindërve mendojnë për shkollimin e fëmijëve tyre dhe e patën shumë të lehtë për ta zgjedhur këtë gjë. Më ndikuan edhe më sugjeruan për të vazhduar shkollën. Arbitrimi më pas lindi edhe erdhi si një alternativë futbollit, për të qenë afër me futbollin, një nga ish arbitrat e vjetër në atë kohë që ishte i angazhuar me arbitrat në Elbasan, më sugjeroi për t'u ofruar. Plarent Kotherja, në atë kohë shefi arbitrave pranë Federatës Shqiptare të Futbollit, u angazhua dhe më sugjeroi për t'u ofruar pranë Federatës Shqiptare të Futbollit. Dhe kjo ishte një piknisje e cila me rrugtimin e saj të gjatë më solli ku po jam sot. Po të bëj një pyetje që ta lidh sërish me familjen, duke qenë se ata kanë ndikuar në zgjedhjen që ti bëre për fakultetin e ekonomisë. A janë tashmë të gëzuar për rrugëtimin që ke zgjedhur dhe nga ana tjetër ti vetë ke një lloj zhgënjimi që humbe ndoshta disa vite kohë në një fushë më pas nuk do ta praktikoje? Zhgënjur nuk mund të them, sepse arbitrimi më ka falur pa fund emocione dhe ndoshta më ka falur arritje të cilat unë si futbolist ndoshta edhe s'mund t'i kisha pasur. Por që realisht futbolli ka qenë një pasion, vazhdon të jetë një pasion. Fakti që ndoshta jam në të tilla nivele të arbitrimit bën edhe sepse kam pasionin në vetvete për futbollin si indicje të parë, domethënë që më shtyn dhe më jep forcë për të punuar. Besoj edhe familja. Familja sigurisht që është krenare. Besoj që ndihet krenare vetëm familja për arritjet që kam pasur. Tashmë ka shumë platforma Enea për të arritur ndoshta edhe për t'i kaluar kufit e Shqipërisë dhe për të gjykuar në ndeshje të cilat janë më të rëndësishme për ju.
dikur, ti ke qenë në vitin 2009 që ke gjykuar ndeshjen e parë në superiore. Pa. Në vitin 2011 ke qenë në FIFA nëse zgaboj, pa. Dhe më pas ka ardhur edhe përfshirja në UEFA. Si erdhi gjithë ky suksesi yti hapasapi patjetër, sepse besoj ka pasur vështirësitë vetë apo jo? Sigurisht që ka pasur vështirësitë e saj. Më duhet të them që herëherë kam pritur që të tilla arritje të vinin dhe më shpejt, por nuk kishte e thonë dhe duhet jetë momenti dhe koha e duhur për të ardhur një arritje apo për të ardhur një sukses. Nuk ka qenë e lehtë, të them të vërtetën, sepse fakti që jam nga Shqipëria, një vend i vogël, jo me përmasat edhe me kualitetet që përfshin vendet e mëdhaja. Po pa përmendur shumë, por Italia, Franca, Anglia, bën që vështirësia të jetë më e madhe për mua, për ne të gjithë, por që me punë edhe me përkushtim, sigurisht me një kohë më të gjatë se sa kolegët e mi ndërkombëtar, kam arritur të jem këtu ku jam sot. Edhe të shpresoj që ky rrugë tim i suksesshëm të vazhdoj, pse jo? A ka një shkollë që ke ndjekur për të qenë arbitër, si funksionon në Shqipëri kjo? Jo, në atë periudhë që e nisa, nuk ka pasur një shkollë të Mirfield. Tani absolutisht nuk ka, por ka akademi të arbitrimit, një ide inovative e zhvilluar nga Federata Shqiptare të Futbollit për vitesh tani më. Gjë që krijon elementet të rinj, implementimin e elementeve të rinj për të bërë pjesë e arbitrimit dhe sigurisht është një mënyrë më e mirë për të qasur edhe për të qenë pjesë e këti profesioni apo këti pasioni, sepse akoma tek ne nuk është profesion. Në kohën time, sigurisht, mënyra vetme ishte marja pjesë në për seminarët, ndryshme që Federata Shqiptare Futbolit të organizonte sektori arbitrimit përkatësisht, edhe angazhimi me ndeshjet e ligave rajonale të moshave dhe të cilat në vetë vete janë një eksperiencë. Besoj me kohën distancohesh nga ana emocionale, bëhesh ndoshta edhe shpërfillës ndaj atyre që mund të jenë komentet negative, sepse kur je në një kamp dhe mban përgjegjësinë për të dyja ekipet dhe tifozët nga njëra anë që mund të jenë kundër vendimit që merr, besoj nuk është e lehtë apo jo. Por për të folur pak për ato që kanë qenë fillimet, sa e vështirë ka qenë për ty në Shqipëri të menaxhoje gjykimin e ndeshjeve në atë që ka qenë ndoshta edhe ndeshja e parë shumë e rëndësishme për ty, Bylis dhe Vllaznia, apo jo, si kanë qenë emocionet, por edhe përgjegjësia për ty? Në fakt, ka qenë vërtet një sfidë më vete, duhet thëmë, sepse i rinë atë kohë, emocionet sigurisht që kanë qenë të mëdhaja, edhe ishte besimi dhe dyshimi në mes të nëse unë isha i aftë për ta bërë këtë punë apo jo, por që duke i kontroluar emocionet, duke qenë pak menaxhues, kam arritur që t'ja dalë dhe emocionet t'im poshtë dhe t'i kthej në forcë për të qënë sa më i sakt në vendimet e mija në fush, por që sigurisht pa emocion mendoj që nuk, jo mendoj, por që nuk ka një arbitrim edhe besoj që nuk ka asgjë një jetë që bëhet pa emocion. Nuk mund t'je shiftot dhe t'arish sukses. Nuk mund t'je shiftot dhe të konkurosh. Nuk mund t'je shiftot edhe t'arish diçka të madhe. Them që emocioni është, gjithmonë, në çdo gjë. Por se si e menaxhon edhe se si e përkthen ti në forcë, pastaj është pjesë e secilit. Patjetër. Cili ka qenë momenti më i vështirë ne janë? Duke qenë se siç e thash në Shqipëri të bësh arbitrin, besoj duhet jetë edhe më e vështirë, sepse shpeshherë tifozët nuk e kuptojnë që ti aty je duke bërë atë që në një farë është profesioni yt. Momenti më i vështirë ka qenë një ndeshje që vendosi sezonin midis Kuksit dhe Skënderbeut, nga vendimarrjet e mia sigurisht në atë ko u acaruan, do shtë u acaruan të fozët, por që gjithçka është lënë pas tani më dhe besoj që se cili duhet ta ketë kuptuar që nuk ka qenë ne ai i asaj ndeshje. Si e kujton ndeshjen e parë në FIFA? Ndeshja e parë në fakt ka qenë një mini turne, sepse dhe më thënë kështu veprohet në UEFA, fillohet me kategoritë e grup moshave, por më pas ndeshja e parë e vërtet në ekipet A ka qenë në Holland, Twente me Santa Coloma në atë kohë. Sigurisht emocion, më shumë mirë besoj edhe emocioni pa parë, por me gabimet e veta në atë kohë, sepse
mos pasja eksperiencë të bën edhe të gabosh. Por që okay, ndeshje pas ndeshje, sfidë pas sfide, kam arritur të nxjerr gabimet dhe t'i rikuperoj dhe t'i përkthej. Çfarë janë gabimet që sheh tek vetja një arbitër? Po ka plot. Dhe tani profesionali nuk e dinë se mund të flasim teknikisht. Po, se ajo që ne shohim është thjesht që vendos kartonin e verdh apo të kush edhe ky është gjithçka bën një arbitër. Interpretimin se si e jep një vendimmarrje, sigurisht që ka disa element kur ne arrim ta analizojmë në fraksion sekonde, gjë që njerëzit kanë vënë re edhe në bashkëbisedime, edhe në opinione, edhe në emisione, nuk arrin dot kur të futen në brëndësi dhe ta interpretojnë siç ne interpretojmë. Dhe kjo do bëjë që kur ata mos jenë aq të saktë në gjykim siç jemi dhe ne. Por tek e fundit opinionet janë të lira dhe secili mund të shprehë mendimin e tij. Sigurisht, po për një arbitër ka momente pendese, ka momente që thotë që ndoshta nuk duhet ta kisha vendosur kartonin e kuq duke parë edhe reagimet që vinë nga tifozët. E mira është që një arbitër mos e shfaqë këtë në fushën e lojës, pra një vendim i dhënë i sakt apo i pasakt duhet kalohet sepse është diçka që nuk kthehet pas, është një vendim arbitrar, por nëse ti e përjeton mund të ndikoj keq në vazhdimje, sepse një vendim nuk është e gjithë loja. Të kohet e pasigurin që ka... Një vendim nuk është e gjithë loja, ti do të përmbyllësh 90 minuta në nivel të lartë, kështu që nëse ti edhe e kupton që mund të kesh gabuar, duhet ta kalosh pas, duhet ta hedhësh pas edhe të vazhdosh që është, të bësh më të mirë në ato minuta që ka ngelur. Besoj që pika kulminante e karrierës ishte përfshirja në ndeshjet e UEFA-s, apo jo? Çfarë do thotë kjo për një arbitër shqiptar? Pika kulminante, i përfshirë në UEFA kam qenë prej 2011-s, pa fund ndeshje, por një pikë kulminante do të thoja është çdo ndeshje që më vjen tani. Sepse kështu e shoh, çdo ndeshje është një mundësi dhe një sukses më vete. Nëse unë arrij akoma të kem vazhdimësi, do të thotë që për mua është një pikë kulmi tjetër që më ndjek. Kështu që personalisht mendoj që kam akoma kulme për të arritur. Ke gjykuar në fakt siç e thua shumë ndeshje në UEFA Champions League. Ti vetëm kë je tifoz apo arbitrit nuk i lejohet që ta shpreh? Në UEFA Champions League jo, në fakt në turet para eliminatore po. Por në UEFA Europa League kam gjykuar disa ndeshje, në kualifikimet e Europianit edhe botërorit kam gjykuar disa ndeshje. Shpresojmë që të gjykojmë akoma të tjera. Por tifoz jam me skuadrën e arbitrave. Sigurisht është skuadra më e mirë e momentit për mua, kështu që derisa të lë arbitrimin do të jem edhe pas, besoj do të jem me ata. Cila është ndeshja që e kujton me më shumë emocion? Ka disa ndeshje në fakt, një nga ndeshjet më të bukura ka qenë Beşiktaş Slovan Bratislava në Turqi, një atmosferë jashtëzakonshme, ndeshja u bë vërtet me një rivalitet të fortë, një ndeshje që u zgjidh me shumë situata dhe vendimmarrje të sakta nga ana jonë, por edhe rezultati shkoi deri në fund i ngushtë. Mi emocioni për parë ka qenë arbitrimi i Spanjë me ishujt Faroe, Spanja që vinte mbas trofeut kupës botës në Sëzgaboj, pra ka pasur disa ndeshe. Por sigurisht për mua emocion është do ndeshe. Edhe për para tre ditësh kam qenë në Austri e sëmi, emocioni për parë, shtu që këto emocione më mbajnë gjallë. Tash më jenë në rolin e arbitrit, por dikur ke qenë edhe në fushën e blertë si futbolist, edhe pse kanë qenë fillimet para se të merje këtë vendim për të përfshirë si arbitër. Mendon se do kishe qenë më i suksesshëm si futbollist se sa arbitër? E bën ndonjëherë në mendjen tënde si llogaritje apo edhe si një formë për ta vendosur veten se cila do të kishte qenë rruga jote më e drejtë? E kam analizuar edhe këtë në fakt, por nuk jam thelluar sepse është diçka që ka kaluar edhe vendimarrja tani më dihet. I gëzoj kësaj që bëj. I gëzoj faktit që jam një arbitër dhe mundohem të bëj maksimumin, siç do bëja maksimumin në fakt edhe duke qenë sportist, por për një gjë jam i bindur që gjithë të stadiume, gjithë të emocione, njerëz të pafund që kam njohur edhe kam shkëmbyer eksperiencat apo që vazhdoj të njoh, mendoj që futbolli nuk do më jepte. Të qenit futbollist ka tjetër natyrë, të qenit të luajtur futboll ka tjetër natyrë dhe të qenit arbitër ka tjetër natyrë. Të mërmallin gjithsesi të luash futboll, a je ende pjesë e fushës së blerë për të luajtur qoftë edhe për kënaqësinë tënde me miqtë të tu?
Sigurisht, deri para pak vitesh kam luajtur me miqtë e mi dhe shokët e mi në këto fusha të vogla që ofrojnë ambientet sportive, por tani më jam fokusuar tek arbitrimi dhe i kam njanuar në mas të tilla lëvizje apo ndeshje mes miq, sepse ruhem pak edhe nga dëmtimet edhe për mos pësuar një ngërç edhe një ngecje për shkak të një qefit momentit. Tjetër. E ne, a ne folëm pak më parë dhe thamë që reagimet e tifozëve shpeshherë të bëjnë t'jesh emocional, por edhe të kesh një reagim të ndi të brëndshëm që nuk duhet ta shfaqësh. Por ka edhe komente nga ato që mund të vinë pas ndeshjeve, që janë komente të tipit arbitri ishte i shitur, nuk e gjykoi siç duhej ndeshjen, si është për ty kjo gjë dhe si e menaxhon një situatë të tillë apo komente të tilla? Në fakt, këtë terminologjin, arbitri ishte shitur, unë se kam kuptuar kur, me të drejtën, sepse realisht unë as blijem, as shitem, por është një term shumë i rëndomtë dhe që unë nuk dua të zjatem për ta shpjeguar pse dhe si. Normalisht, komendet janë pa fund, përpiqem që mos dëgjoj, mos lexoj, për të qenë vetë më i qetë, sigurisht nuk i shmang dot të gjitha, por kjo është mënyra ime, zgjedhja ime. Jam përpjekur t'i lë mënjan edhe të shoh punën time dhe nëse kam një gabim, ta nxjerr nga analiza që i bëj unë ndeshjes pas kur e rishikoj në kompjuter dhe që nxjerr gabimet edhe të mirat e asaj ndeshje. Pak para se të vinim në studio, u futa në Google dhe po shifja në fakt edhe titujt që ishin për Enea Jorgjin. Duket se një nga ndeshjet e fundit ishte ajo e Conference League-s apo jo dhe kishte një titull Enea Jorgji i pamëshirshëm, karton të kuq për Sivasporin. Nuk e frenon dorëm në Firenze kartona të verdhë dhe të kuqë. Si të bëjnë të ndihesh këto lajme, këto tituj që duket se tregojnë edhe sa i mirë apo i keq është një arbitër? Në fakt patëm një bisedë përpara se të vija këtu, teksa më pyete nga herë dhe kaq pa u ndier. Siç e thash, është një thonje. Arbitri sa më i padukshëm të jetë në fushë, aq edhe më i suksesshëm është. Çfarë dua të them me këtë? Nuk e bën një arbitër të suksesshëm nëse nxjerr shumë kartona, nëse ndëshkon lojtar. Një arbitër të suksesshëm e bën nëse ai bën detyrën e tij dhe askush nuk flet për të. Pra në përfundim të ndeshjes të gjithë mbeten të kënaqur dhe askush nuk përmend që vendimarrjet e arbitrit ndikuan në qoftë edhe në humorin apo jo të një skuadre apo një tjetër. Megjithatë për ty nuk mungojnë këto tituj. Absolutisht. Nuk të ndikojnë, besoj sepse e the është detyra juaj që t'jeni të ndoshta në një formë të ftohtë për atë se çfarë ndodh me tifozët apo jo, sepse përndryshe do të ndikoheshit. Po. Besoj ka hapa të shumtë që ke arritur deri tani, siç e thash pak më parë, besoj edhe ka qenë më e vështirë dikur se sa tani që të kishte arritje në futbollin shqiptar, qoftë si futbollist, qoftë edhe si arbitër apo jo. Nuk e di se si e sheh ti ecurinë që ka patur futbolli, por edhe sportin në tërsi në Shqipëri. Shiko, unë them që si në çdo drejtim, edhe futbolli përparon, evoluon. Nuk janë të njëjta të kushte siç kanë qenë si për arbitrat, si për futbollistët, si për skuadrat. Duke përqendruar tek arbitrimi, edhe arbitrimi ka pasur një evoluim goxhat të madh. Tani më informacioni që jepet, seminaret e vazhdueshme, kualifikimet që ne marrim janë më të shumta dhe bëjnë që të rritemi profesionalisht dhe të jemi akoma dhe më të aftë dhe më të mirë në atë që bëjmë. Shumbujt janë, tani më shumbujt janë më të mirë se që kanë qënë një periudhë kohë për para, jo sepse atëherë nuk ka pasur arbitra të mirë, për kundërzi ka pasur arbitra shumë të mirë, por si që heci me hapin e kohës, ashtu heci dhe cilësit e arbitrave bashkë me arbitrimin. Mund të kujtoj që më përpara nuk ka pasur ndryshime kaq të vazhdueshme të rregullave të lojës siç ndodhin tani, që një herë në 3 muaj updatohemi me kritere të reja, me direktiva të reja, me koncepte të reja. Pra edhe arbitrimi si fush ecën me hapa shumë të shpejtë dhe vazhdimisht në ndryshime sipër për të marrë edhe për të nxjerr perfeksionin. Megjithatë, ajo që ka qenë një sukses i yti dhe një rrugë e hapur për shumë të rinj të cilët duan të ndjekin këtë fush, besoj që ndikon në sportin shqiptar, në futbollin shqiptar kryesisht. Cila do të ishte këshilla që do t'i jepi atyre të cilët e synojnë që të jenë arbitër një ditë?
Këshilla ime vetme është që mos më shohin si shembull, në televizion, në rrjetet sociale, në këtë intervistë që ne po bëjmë sot, por të më shohin si një individ i cili ka punuar për shumë vite për të arritur këtu ku jemi sot. Dhe me punë arrijet gjithçka, nuk arrijet as me like, as me të parë në televizor edhe më thënë që shiko, këtë e bëj dhe unë, një karton e jap dhe unë. Fakti që po të punosh e kupton se sa e vështirë është, jo vetëm në arbitrim, në çdo fushë tjetër, e kupton se sa e vështirë është të arrish diçka. A ka synime të tjera në këtë moment, Enea Jorgji, me të drejtë që parë the që emocionet janë gjithmonë të forta në momentin që je në fushën e blerë dhe për çdo ndeshje. Unë e quajta pikë kulminante arritje në UEFA sepse besoj që duke kaluar edhe arenën e tregun shqiptar të futbollit, patjetër është një arritje shumë e madhe. Por ti vetë, cilin ke si synim të radhës? Nuk dua që të shkoj larg, sepse edhe me kolegët e mi kur përfaqësohemi jashtë, të cilët e kam tani pjesë të skuadrës time të përhershme, them duhet të fokusohemi vetëm tek ndeshja e radhës. Suksesi dhe piksynimi ynë do të jetë ndeshja e radhës. Nëse neve dalim mirë aty, atëherë kemi mundësi për të shkuar më larg. Neve nuk mund të parashikojmë edhe nuk mund të ndërrojmë për diçka që nuk e kemi. Neve duhet të shohim atë që kemi, të bëjmë më të mirën aty dhe sigurisht pastaj do na lindi e drejta e plot për ta ndërruar diçka tjetër akoma dhe më të mirë. Them që pikë synimi duhet jetë ndeshja e radhës. Pse që ka pika shumë të forta në këto moment për të punuar, pra pavarësisht se ju jeni gjatë gjithë kohës në fushën e blerët dhe keni këto pikat në cilat përqendroheni për të qenë sa më mirë dhe për të dhënë gjykimin sa më të drejtë, nga ana tjetër duhet një përgatitje e juaj sa kohë ju merr dhe sa kohë çdoni nga familja nga ana tjetër, sepse besoj jeni dhe me udhëtime shpeshherë jashtë apo jo? Pafund, edhe tani më me rritjen e aktiviteteve dhe me angazhimin më të madh timi në për këto aktivitete, koha është zvogluar për familjen, kjo reflekton, por që ata mundohen të më mirë kuptojnë, sepse kjo është puna ime, edhe mundohen ata ta përballojnë në këtë mungesën time në mënyrën e tyre, por që është diçka që për posë të disfakcionit më është këthyër edhe në një motiv jetë, pa të cilën unë tani ndjehem bosh nëse nuk e kam. Kështu që angazhimi është i përditshëm me anë të stërvitshmërisë, me anë të studimit. A të ka penguar kjo që të krijosh një familje të tënde? A je i martuar sot që flasim? Po, jam i martuar, kam dy fëmijë dhe besoj që në atë periudhë kur u martova dhe nisa jetën familjare, nuk kisha këto angazhime, por tani e kuptoj që me gjithë këtë ngarkesë që kam, familja e vuan këtë pak, e vuan mungesën time. Mundohesh besoj në një farë forme edhe t'ja kompensosh apo jo? Sigurisht. Kam dy fëmijë, djem apo vajza? Djalë dhe vajzë. Djalë dhe vajzë. A do djalit i futet po ashtu futbollit? Ai është shumë i apasionuar mbas futbollit, rri edhe shikon ndeshjet edhe shikon lojtarët. Unë nuk e ushqej, ai duhet të bëj atë që e bën të ndihet më mirë. Nëse për atë futbolli do të jetë ajo që e bën të ndihet mirë, le të vazhdoj futbollin. Nëse do të jetë arbitrimi, po ashtu. Pra nuk dua fare të jem ndikues apo imponues tek ajo që duhet të jetë. Por çfarë do të ishte dëshira jote? Sepse ti vjen nga një eksperiencë, prindit e tu kanë ndikuar disi në rrugëtimin tënd. Ti vetë do doje që ai të ishte pjesë e futbollit? Zakonisht prindrit nuk duan që fëmia të vuaj atë që vuan ai. Dhe në rastin tim konkret, unë nuk dua që ai të vuaj pasojat, sepse vërtet ka bukurinë e saj dhe frytet e saj kjo punë, por ka dhe pjesën e errët, të cilën nuk e shojnë edhe nuk dua. Është kjo mungesë që jetë koha të këtë? Po jo vetëm kjo, ka shumë. Emocionet që i menaxhoj në një farë mënyre më rikthehen kur mbaron ndeshja apo kur mbaron një aktivitet, edhe duhet përballem prapë me ato. Nuk është se unë mbaroj ndeshjen edhe jam i qetë më pas. Duhet përballem me vendimarrjet e mia nëse kanë qenë gabim, edhe duhet i bluaj në vetvete pse ndodhi, si ndodhi. Kjo është një ngarkesë në vete që jo shumë njerëz e kuptojnë edhe e mendojnë, sepse janë gjatë gjithë kohës për të sulmuar ose paragjykuar, por edhe unë njëri jam. Ne të gjithë jemi njerëz, ashtu si edhe arbitrat, edhe ata e vuajnë një vendimarrje jo të saktë. Cila është përgatitja që bën zakonisht për të futur në fushën e lojës, sepse duket sikur thjesht do gjykosh, por a ka një studim që i bëni skuadrave para se të shkoni
në ndeshjen që do të jetë e radhës? Sigurisht, shoh ndeshjet e skuadrave që do të kenë në ndeshjen e radhës për të kuptuar mënyrën e lojës së tyre, për të kuptuar vendosjen në fushë, për të kuptuar cilët janë elementët më problematik, por edhe ata elementët më të spikatur që realisht duhet të kemë në vazhdim të vazhdueshëm. Dhe kjo është një prej disa anëve që unë boj për të përgatitur një ndeshje. Pastaj pjesa tjetër është stërvitja ime, pjesa tjetër është janë videot që unë shoh edhe për të rifreskuar njohuritë e mia. Pra, është një përgatitje. Kur themi stërvitje, çfarë nën kuptojmë? Sepse pak më parë thashë që duhet të ketë një regjim edhe në momentin që luani futboll, ndoshta kjo mund të shkaktojë një lodhje dhe duhet të jeni sa më mirë në momentin që jeni në fushën e lirë. Kemi kuptuar si funksionon edhe stërvitja e një arbitri. Ashtu sikurse edhe futbollistët stërviten, edhe unë stërvitem jo me top sigurisht, por duke bërë vrapime me intensitete ndryshme në bazë të një programi që na ofrohet si nga Federata Shqiptare e Futbollit, por edhe nga UEFA personalisht. Kështu që e ndjek atë rigorozisht për të qenë në top form. A ka një moshë dhe arbitrimin siç ndodh me futbollistët dhe nëse po çfarë ndodh më pas për arbitrat në momentin që vendosen të shkuputen nga ky profesion? Mosha është kur një arbitër ose edhe një futbollist nuk arrin dot javë më të mirën e tij. Edhe në futboll kemi parë Ibrahimovic po luan në moshën 20 vjeçare, do të thotë që ka thyer goxha limite. Deri para pak vitesh, 45 vjeç ka qenë limiti i arbitrave, të cilët mund të ishin aktiv. Tani më ai limit është hequr dhe nëse ti ke një rendiment lartë, je i saktë dhe nuk çedon, nuk ka një limit të caktuar. Ne u tregove shumë diplomat në përgjigjet e tua, edhe në këtë, edhe në faktin që cilat mund të jenë synimet, por edhe për ndeshjet që ke gjykuar dhe deri diku mund të kesh patur në një pendes, por mund të zbulojmë pak se cila do të jetë ndeshja e radhës dhe ajo që është kryesore për ty që do të kishte shumë rëndësi ta gjykoje? Pyetja e fundit dhe nuk të vendos më në vendi. Me të gjithë këtë arritje shpresoj që vitin tjetër të përfaqësohem unë, të përfaqësoj Shqipërinë, të përfaqësoj Federatën Shqiptare të Futbollit edhe të gjithë shqiptarët në një ndeshje të Champions League-s në grupe. Nuk e di nëse do e arrij apo jo, do të punoj sigurisht, por mbetet për të parë. Uroj shumë edhe do të ishte krenari sigurisht edhe për ne shqiptarët. Ne ajo ishte shumë kënaqësi të kisha në vizionin e pastë. Faleminderit, kënaqësia ishte ime. Edhe shkojmë në këtë moment në publicitet dhe rikthehemi vetëm pas pak.